të kurti që jeshtë, do të thotë kandidati i Lëvizjes së Dodës, jeshtë diferenca vetëm për një deputet më shumë nga ona vetëvendosës. Tashmë mendoj që domi që i është bë partisë më të vjetër në vend, Lidhës Demokratike të Kosovës, i është bë pikërisht nga zonja Osmani. Unë nuk e di se si do të rikoperohet aja. Megjithatë, ju e shihni Mes potencialin Lidhës e një Demokratike betejë. të Unë Kosovës po rikthehem është për pak rritur së minuta shumë. në panel dhe do ta rikthej komunikimin te ju. Natyrisht, nëse do keni ndërhyrje, jeni lirë në çdo moment. Zoj Çeku, ku mund ta gjej valencën e saj politikisht, meqense potenciali i një përplasje është lehtësisht i lexueshëm në një moment si ky? Pra, ku mund të gjendet, të vetë identifikohet të ardhmën Vjosa Osmani pasi të mbaroj mandatin si presidente e vendit, meqense një dëm kolateral ja ka lënë listës Guzoj, që ishte një iniciativë dhe kontribut i saj i drejtë për drejtë. Në Lidhjen Demokratike të Kosovës nuk e di nëse ka më dyert të hapura për të. Shiko, e përmendje dhe zotë i Shkodra, Lëvizja Guzo, ose grupacioni Guzo, nuk është se arriti të performoj si grup parlamentar i mirëfillt në parlamentin e Kosovës, nuk pati një identitet politik, thjesht u mjaftua me shkrijen edhe formale brenda Lëvizjes vetëvendosje, e cila kishte nevojë për zonjën Osmani, i dha postin e presidentes. Tani ka një gjë që fuqia politike e zonjës Osmani ka shkuar gjithnjë më poshtë në të kundër të fuqisë saj ndërkombëtare. Pra, ajo ka fuqi ndërkombëtare, ka fuqinë e marrëdhënies ndërkombëtare dhe ka një rënje drastike ose një mungesë